Ne vijmë me vullnet pozitiv për me dhonë zgjidhje konstituimit të Kuvendit të Kosovës. Tashmë dihet që pamundësia për që ne të kemi kuvend të konstituum varet nga vota e partive opozitare. Në rast se ata kanë reflektuar, atëherë do të kemi ndryshim të gjendjes, në rast se jo, nuk është problem emri. Partitë politike, këtë rast disa prej tyre, sikurse ka qenë shefja e grupit parlamentar të LDK-së, ka deklaruar që sikurse të vijmë edhe 48 herë, sikurse të ndrrohen të gjithë 48 emra, ne nuk kemi votë për kryetarin e Kuvendit. Kështu që emri i përveçëm këtë rast i Albulena Haxhiut nuk është problemi. Problemi është dikun tjetër. Po për mu nuk e di se si mundet me pas, se besoj se mundet me pas as për kryeministin Kurti, për shkak se kërkush nuk pretendon që të flet në emën të deputetëve të partisë tjetër. Unë asnjëherë nuk e kom bo një pretendim të tillë. Bile shpesh herë flas vetëm në emrin tim personal, e jo nuk e jap të drejtë vetes shpesh herë me fol edhe për gjashtën e Guxos ose 48-shën e Vetëvendosjes. Kështu që nuk e di se ku ka aludu në këtë rast nëse dikush gjatë gjithë kësaj periudhës së sagës prej fillimit të prillit ose prej 15 prillit e kënej, ka fol në emën të të tjerëve janë partitë opozitare të cilët po dëshirojnë me përzgjedh emrin mbrenda lëvizjes Vetëvendosje.